Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, urnohen me laçet edhe hudhen zjarr. Kategoria e parë njerëzve nga ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai që nuk ka qenë i sinqert me dijen e tij. E dyta, vazhdon pejgamberi alaihi salatu wasallam, thot personi i cili ka qenë bujar, i cili ka dhon, i cili ka bo mirë me pasunin e vetë. Edhe këta nuk i thot ati, ti ke pas pasunin edhe ke dhonë. Për çka e ke bo? Edhe pse Allahu Gjeleshanu e di. Për i thot o Zotë, unë këm dhonë për atër tanë. Këm dhonë pasunin që mi unimu njerëzve për i Zotë Zotët. Atër Allahu Gjeleshanu pas e di të fshehtën i thot, po gënjenë. Jetu rajt, shkurt. Tha, ke dhonë pasuri që të të lafdrojnë njerëzit, folin për ty. Edhe ata kanë bon një gjatë të tjilë, kanë folë për ty. Tu ka përmenë emni, qëftë në rrugë, qëftë në tubime, qëftë në radio, televizion, gazetë, revistë, internet, rjetës sociale. Ka dalë emni të fama jote. Po gjithmonë të dashu vlezër, këtu e më përqëllim ata cilët e lypin famën, ata cilët nuk e bëjnë për i Zotë Zotë. I treti person është ai cili ka luftu. Emer Allahu Gjeleshanu edhe i thët, robim, për çka ke luftu? Pa marë parasysh, a ka ra shahid, a ka jetu edhe mas luftës. I thët, o Zotë, kum luftu për hatët tanë, me ngrit fjallën tane, me arrit shpërblimin tanë, minimun, njerëzit për hatët tanë, etjerë, etjerë. Allahu Gjeleshanu i thët, për ranë. Gjitha këto i ke bo, me të thonë trim, me të thonë guxim shumë, ose me të thonë edhe shahid.